Frika e ruan mbreshtin. Këtë shprehje shqiptare ka përdorur në shekuj për situata të ndryshme. E megjithë këtë, sot është momenti ta përdorim këtë pa frikë edhe për zgjedhjet. Në Komisionin Qendror po numërohen 10% e kutive të 14 majit. Dhe nga ato kuti që janë hapur deri më tani, rezulton se votat nuk janë vjedhur nga numëruesit. Në Komisionin Qendror të zgjedhjeve po numërohen votat e 526 shëndrave. Këtu përfshihen dhe 10% e kutive nga zgjedhjet e përsëritura në Kukës dhe Rrogozhin. Këto qendra votimi janë përzgjedhur përmes një shorti dhe përfshin të gjitha bashkitë e vendit pas një përjashtim, me qëllim që të kontrollohet nëse vota është numëruar, si qytetarët e kanë shprehur, apo komisionerët kanë abuzuar dhe deformuar vullnetin e tyre. Rinumërimi i votave po bëhet nga specialistë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, dhe ky është një detyrim ligjor që i ngarkohet KQZ-s për një verifikim pasgjedhor. Qëllimi ka qenë që të frenohet vjedhja e votave nga numëruesit, sepse të gjithve, potencialisht, mund të bjerë shorti të verifikohen pak muaj më pas. Kjo është hera e dytë që po zhvillohet kjo procedurë. E para u krye për zgjedhjet e 2021-shit. Hapja e kutive tregoi se kishte pasur abuzim me votat, por ato nuk ishin transferuar nga një parti te tjetra, por brenda vetë kandidatëve të së njëjtës parti. Aso kohë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri disa kallëzime penale për këta numërues, por ndëshkimi i tyre thuajse nuk u pa. Procesi për disa prej komisionerëve abuzues vijon ende.